الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Falënderimet i takojnë Allahut të lartë madhëruar, paqe dhe bekimi i ti qofshin për mbar profetët, në veçanti për vullën e tyre, profetin e fundit Muhammedin, për familjen e ti të nderuar, për shokët e ti besnik, dhe për gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Ato që Allahu i lartë madhëruar me mëshirën e vetë e ullëzon, nuk ka fuqi që ta devijoj, ndërsa ato të cilin ai me drejtsin e vetë në humbje e len, nuk ka fuqi që ta ullëzoj. Të nderuar besimtar, vazhdojmë të flasim për rëndësinë e madhe që ka morali i mirë në ndërtimin e një shoqërie sa më të shëndetshme dhe sa më të pastër dhe sa më të dobishme. E kemi cekur edhe me herët që feja islame e konsideron moralin e mirë si të domosdoshëm për një shoqëri të shëndosh dhe të dobishme. Është e pa imagjinueshme që të kemi një shoqëri të shëndosh dhe të pastër pa moral të mirë. Morali i mirë është baza themelore për një shoqëri të mirë dhe të shëndosh. Platforma që ofron feja islame për të përsosur moralin dhe sjelljen është platforma më e qelluar, më e arritur dhe më e goditur. Nuk ka platformë tjetër që të jetë aq e arritur dhe aq e goditur saç është platforma që sjell dhe ofron feja islame. Ne jemi dëshmitarë që të gjitha platformat që ka ofruar njerëzimi për gjatë gjithë historisë për të ndërtuar një shoqëri të shëndetshme dhe të mirë, kanë rezultuar të pasuksesshme dhe të dështuara. Përveç një platforme, e cila është platforma islame. Feja islame ka arrit në mënyrën më të përsosur, më të suksesshme për të ndërtuar shoqërinë
më të shëndosh dhe më të pasër ndonjëherë. Duke përvetësuar moralin e lartë që parashikon feja islame, shoqëria pastrohet nga smundjet dhe nga veset e liga, kurohet dhe shpëton një herë për gjithmonë nga ligësit dhe poshtërsit dhe djallëzit, intrigat, mashtrimet, padrejtësit, imoraliteti, të gjitha këto eliminohen, të gjitha këto smundje vrasëse dhe shkatruese eliminohen dhe zhduken. Dhe kështu kemi një shoqëri të shëndosh dhe të mirë, të solidarizuar, të ndërgjeshme, që mendon për njëri tjetrin, solidarizohet me njëri tjetrin, i qanë halin njëri tjetrit, i vjen keq, ka keqardhje dhe dhimbësuri për njëri tjetrin. Sot, me lejen e Zotit, do të flasim për një virtyt të madhë që feja islame na nxit dhe na urdhëron që ta kultivojmë dhe ta promovojmë në mesin tonë në mënyrë që të arrijmë të kemi një shoqëri sa më të dobishme dhe sa më të shëndosh. Ky virtyt është virtyti i dashurisë mes besimtarve. Zoti Xhele Xhelaluhu na urdhëron që ne të ushqejmë dashuri të pastër për njëri tjetrin. T'i lëmë një anë grindjet, mosmarrveshjet dhe të duhemi për hir të Zotit, për hatër të Tij. Dashuria vllazërore në fen islame qëndron përmbi mosmarrveshjet dhe përmbi grindjet që shkaktohen dhe shfaqen në mesin e besimtarve. Allahu i lartmadhëruar në Kur'anin famëlar thot e dhilletin alel mu'minin, që besimtari është i thjesht ndaj besimtarit tjetër, është i sjellshëm, i respektueshëm, i flet me butësi, me respekt, me dashuri, nuk është arrogant ndaj tij, nuk është mendje madh, nuk e përçmon dhe nuk e përbuz. Gabimet dhe tmetat që ka ja mbulon, nuk i përhap dhe nuk i zbulon tmetat dhe gabimet që ka vëllai i tij besimtar. Përkundrazi, bën çmos që gabimet dhe tmetat e tij t'i fshehi dhe t'i mbuloj. Po ashtu Allahu Xhele Xhelalu u thot, ruhama u bejnahum, ata janë të mëshirëshëm ndaj njëri tjetrit. Pra, Zoti Xhele Xhelalu hu na nxit që ne të jemi të respektueshëm dhe të mëshirëshëm ndaj njëri tjetrit. Dashuria për besimtarin në fenë ton islame është kusht për plotësimin e besimit, që do të thotë që besimi nuk është i plot nëse ne nuk duhemi me njëri tjetrin për hir të Zotit, nëse ne nuk ushqejmë dashuri ndaj njëri tjetrit për hir të Zotit Xhele Xhelaluhu. Për këtë flet hadithi i profetit alayhis salam, të cilin e transmeton Imam Muslimi, ku Ebu Hurejra
Allahu qoftë i kënaqur me të thot, ka thënë profeti i Zotit sallallahu aleyhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhuluna al-janna hatta tu'minu. Betohen për atë në dorën e të cilit është shpirti im, nuk do të hyni në xhenet derisa të besoni. Pra, hyrja në xhenet është e kushtëzuar me besimin. Pa besuar Zotin Xhelaluhu, të dërguarit e tij, ditën e gjykimit dhe pikat dhe kushtet e tjera që parashikon feja islame, nuk hyhet në xhenet. Pastaj vijon profeti alayhis salam dhe thot: "Wala tu'minu hatta tahabbu." Nuk do të besoni derisa ta doni njëri tjetrin. Pra besimi nuk është i plot derisa ju të ushqeni dashuri dhe respekt ndaj njëri tjetrit. Pastaj vijon profeti alayhis salam dhe thot: "A wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum." Atë ju tregoj thot për një diçka, që nëse ju e veproni, atëherë do të duheni me njëri tjetrin. Afshu selam e bejnëkum, përhapni selamin mes jush. Pra profeti alayhis salam na këshillon që të përhapim selamin mes njëri tjetrit. Pra ta përshëndesim me selam njëri tjetrin, sepse kjo është përshëndetja më e përsosur, më e përkryer dhe më fisnike, dhe shërben për të mbjell dashuri në zemrat e muslimanve për njëri tjetrin. Dashuria mes besimtarve është aq e çmuar dhe vlerësohet aq shtrenjt tek Allahu, sa që ata të cilët e kanë dashur njëri tjetrin për hir të Zotit do të nderohen në ditën e gjykimit, duke qëndruar në hijen e arshit Zotit Xhelaluhu, në ditën kur gjithë njerëzit do jenë duke vuajtur nga nxehtësia e madhe e diellit të asaj dite dhe nga ankthi dhe meraku i madh për përfundimin dhe për fatin e tyre në atë ditë madhe. Në atë ditë ata persona të cilët e kanë dashur njëri tjetrin për hir të Zotit Xhelaluhu do të strehohen në hijen e tij apo në hijen e arshit të tij. Transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi që profeti alayhi salam ka thënë: "Seba'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu." 7 veta Zoti Xhelaluhu do t'i strehoj në hijen e tij ditën kur nuk do të ketë hije tjetër veç hijes së tij. Imamun Adil, udhëheqësi i drejt, i cili pra nuk ushtronte dhun mbi popullin e tij dhe nuk bënte mizori dhe padrejtësi ndaj tyre, dhe mbante premtimet dhe plotësonte nevojat dhe hallet e tyre. Wa shabun nasha fi ibadati rabbih, ai djalë i ri i cili rininë e tij e ka kaluar duke adhuruar Zotin e tij. Wa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, dhe ai person zemra e të cilit ka qenë e lidhur me xhamiat, pra kishte një lidhje shumë të ngushtë me shtëpinë e Zotit Xhelaluhu. Kohën e tij të lirë e kalonte dhe e shpenzonte në ambientet e xhamisë, duke ju lutë dhe duke adhuruar krijuesin e tij. Dhe kur ishte jashtë ambientit xhamisë, zemra i rrihte dhe i qante për xhamin dhe shtëpinë e Zotit Xhelaluhu.
Pastaj vion profeti alayhis salam dhe thot: "Wa rajulani tahabba fillahi, ijtema alayhi wa tafarraqa alayhi." Dhe ata dy persona të cilët e kanë dash njëri tjetrin për hir të Zotit. Pra dashuri të pastër, miqësi të pastër dhe të sinqert për hatër të Allahut subhanahu wa taala. Ijtema alay wa tafarraqa alay. U takun për hir të Zotit dhe u ndan po për hir të Zotit. Wa rajulun da'athum ra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Dhe ai person të cilit i bëri ftesë një femër me pozitë, me autoritet dhe me bukuri, pra femër e pasur me pozitë dhe e bukur, i propozoi për marrëdhënie të jashtëligjshme dhe ky tha: unë i friksohem Allahut xhele xhela. Refuzoi ofertën e saj, refuzoi kërkesën e saj vetëm nga frika që kishte prej Zotit të tij xhele xhelaluhu. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Dhe ai person i cili e dha një lëmosh, i dha nevojtarit diçka dhe e fshehu atë, e fshehu sa që dhe dora e majt nuk e kuptoi, nuk e mësoi se çfarë dha dora e djathtë. Pra e dha për hir të Zotit, jo për reklam dhe jo për të duk dhe jo që ta shohin njerëzit që filani është bujar dhe është gjymert dhe i ndihmon nevojtarët. Dhe i fundit, rajulun dhekar Allahe khalien fe fadot ajnahu, a i person i cili duke nejt në vetmi me vetën e ti, kujtoj Allahun Zotin e ti dhe ju përlotën sytë. Pra i person i cili duke ndenjur i vetëm në vetmi kujton Zotin dhe loton, i përlotën sytë. Ky do jetë bashkë me tjerët që u përmendën më sipër në hijen e arshit Allahut xhele xhelaluhu në ditën më të vështirë dhe më të dhahtarshme, në ditën e gjykimit. Po ashtu të dashur vëllezër, nga vlerat e mëdha dhe dobitë e mëdha të dashurisë për hir të Zotit është se ai person i cili ushqen dashuri për të tjerët, Zoti ushqen dashuri për të. Ai që ushqen dashuri për tjerët, Zoti ushqen dashuri për të. Bëhet i dashur tek Zoti xhele xhelalu. Për këtë transmeton Imam Muslimi rahimahullah që profeti alayhi salam ka thënë: "Inna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra." Një person shkoi për t'i bërë një vizitë një vllajt të tij, vlla në besim, në një fshat tjetër. Fa arsadallahu lahu malakan ala madrajatihi. Zoti xhele xhelaluhu çoi një melek, i tha që të qëndroj në rrugën ku ky do kalonte. Falamma ata alayhi qala ayna turid. Kur arriti te ky, i tha: "Ku je duke shku?" Pra meleku i cili kishte dalë në rrugë në formën e njeriut, i tha këtij personit, këtij besimtarit: "Ku je duke shku?" i tha. Tha: "Uridu a khan li fi hadhihi al-qarya." Jam duke shku ke një vllai im, vlla në besim, pra, që jeton në këtë fshat. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubha. A mos valli ke bërë ndonjë nder atij dhe kërkon që t'ja marrësh mbrapsht? Tha: "La, jo." Tha: "Ghayra anni ahbabtuhu fillah." Vetëm se unë e dua të për hatër të Zotit. Pra vizita që unë po i bëj atij nuk është për ndonjë interes material, por është thjesht për hir të Zotit xhele xhelaluhu. Se jemi vëllezër besimtar, jemi vëllezër të të njëjtit besim. Qala fa inni rasulullahi ilayk.
i tha, unë jam dërguar nga Zoti për ty, bi anna Allahe kad e habbek, kema ahbeb dhe hufi, që Zoti Gjeli Gjelaluhu të donë ty, ashtu si që ti e donë atë për hatër të Zotit. Po ashtu Ebu Idris el Khaulani, trasmeton dhe thot që dehaltu mes gjitë Dimeshk, hyra thot në gjamin e Damaskut, fe idha feten berraku thenaja, kur thot vurari, thot një djalë të ri, thot që i shkelqenin dhe i ndriqonin dhëmbët, ishte i pashur, i bukur, rezatonte, wa idha nasu ma ahu, njerëzit thot ishin ul bashme të, fe idha khtelefu fi shejin, se eluhu, wa sadaruan rajihi, kur kishin do një mos marveshje, pytnin atë dhe pranonin përgjigjen dhe zgjidhin që ju jipte. I pyta i thash kush është ky, më thanë Muadhu ibn Jabal, është Muadhi i biri i Xhebelit, një nga shokë më të mëdhej të profetit alayhis salam. Fe idha kana min al-ghadi hajjartu, thotë nesmen thotë shkova herët në mëngjes në xhami, që takon të Muadhin vetmi, pa ardhë njerëzit e tjerë. Fe u e gjetë të hu katë se beka një bitë të hgjiri, por a i kishtë shku me herët se unë. Muadhi kishtë shku me herët se sa ky në gjami. Edhe pse ky kishtë dalë shumë herët pra, që të shkon të i pari, të priste Muadhi në aty, që të mos e pengon të dikush tjetër, me folë dhe me bisedu me të, Muadhi kishtë shku me herët. U e gjetë të hu thotë ju salli, ishte duke u falë. E prita thot diri sa maroj të falmen, pasta i dhash selam, dhe i thash, Wallahi inni u hibbuk e fillah, i thash, betohem për të madhin Zot, që unë të du ty për hirtë Zotit. Fa kala Allahi, tha për hirtë Zotit, fa kultu Allahi, i thash për hirtë Zotit. Fa kala Allahi, tha për hirtë Zotit, i thash, Allahi për hirtë Zotit. Fa e khadheni bi habwet i ridai wa gjedhebeni i lej, thot me kapi thot pre robje dhe me tërhoqi, dhe më tha e bëshir, urime e kam dëgju profetin Allahu duke thënë, wa gjebet ma habbeti lil mutahabbi në fije, wal mutegjalisi në fije, wal mutezawiri në fije, wal mutebadili në fije. Dashuria ime është e garantuar dhe e sigurt për ato person, për ato persona të cilët duhen për hatrin tim, takohen për hatrin tim, vizitoj njëri tjetrin për hatrin tim dhe i japin njëri tjetrit dhurata për hatrin tim. Këtë hadith madhështor e transmeton Imam Maliku në librin e tij të hadithëve dhe Ibn Hibani në librin e tij të hadithëve. Po ashtu të nderuar vëllezër, një nga vlerat e mëdha dhe dobitë e mëdha të këtij virtyti fisnik dhe madhështor është se ai person i cili ushqen dashuri për një tjetër, dhe ai tjetri njëkohësisht ushqen dashuri për të, me i dashuri ndërta tek Zoti, është ai cili ushqen më shumë dashuri. Pra të dy i donë Zoti Xhelli Xhelaluhu, mirë po ai cili ka më tepër dashuri për tjetrin, ai është më i dashur tek Zoti. Për këtë transmetohet që profeti alayhis salam ka thënë, ma të habbe rajulani fillahi, illa kane e habbuhuma ila Allahi, e sheddehuma hubben li sahibihi, që saher që dy veta duhen për hirtë Zotit, me i dashuri ndërta, tek Zoti është ai cili ka më shumë dashuri për tjetrin. Këtë transmeton Imam Buhariu, në edebin e ti El Mufrad, dhe
po ashtu Imam Hakimi në Mustedrek. Po ashtu të nderuar vëllezër, një vlerë e veçantë e këtij virtyti është edhe se kur Allahu Xhele Xhelaluhu e don një njeri, atëherë të gjithë banorët e qiellit e duan atë. Transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi nga Ebu Hureira radiallahu anhu, se profeti alayhi salam ka thënë, idha ahabbe Allahu abden da'a Gjibril, kur Allahu e don dikënd, fton Gjibrilin alayhi salam, dhe i thot inni uhibbuhu fe ehibbehu, unë e dua filanin, prandaj edhe ti duaj atë. Pra Zoti Xhele Xhelaluhu personalisht e përmend këtë njeri para Gjibrilit alayhis salam, krye engjëlli, engjëlli më i madh, dhe e urdhëron atë që të ketë dashuri për këtë njeri. Fe yuhibbuhu Gjibril, me njëherë Gjibril alayhis salam u shjen dhe shpret dashuri për këtë person. Thumë me ju na di fi ehli sema. Pastaj Gjibrili thëret në mesin e banorve të qjelit, inna Allahe ju hibbu fulanen, e shpal Gjibrili a.s. dashurin e këti personi në mesin e banorve të qjelit, që Allahu e don filanin dhe ju duajeni atë gjithashtu, dhe e duan atë banorët e qiellit. Dhe pastaj thot, simpatia dhe respekti për hapet për të në mesin e banorëve të tokës. E fundit për këtë temë është një hadith i veçantë i profetit alayhis salam, të cilin e transmeton Imam Hakimi në Mustedrekun e tij, ku profeti alayhis salam thot, inna lillahi ibaden lejsu bi enbija e wala shuheda, ka disa njerës të Zotit Xhele Xhelaluhu që nuk janë as profet, por as shehida. Jaghbituhumul enbija u wa shuheda u jaume l'kijame. Mirë po shehidët dhe profetët që janë ajka e njerëzimit. Dhe i tha profetit alayhis salam, sifhum lena wa jallihim lena, o profeti Zotit, na trego kush janë këta, që edhe profetët dhe shahidët do i kenë zili. Tha qaumun min afna'in nas, janë njerëz të thjesht, vinë nga shtresa të thjeshta, normale, shtresa të ulta, min nuzail qabail, jetojnë në mesin e fiseve të mëdha. Pra këta janë të pakët në mesin e fiseve të mëdha. Tasadaku fillahi wa tahabbu fihi. Janë shoqëru me njëri tjetrin dhe janë miqësu për hir të Zotit dhe janë dash për hir të Zotit. Yada'u Allahu lahum yawm al-qiyamah manabir min nur. Zoti Xhele Xhelaluhu do të vendosë për ta, do t'i nderoj, duke vendos koltuqe, karike, prej nuri, ja hafun nas, wala ja hafun, të gjithë njerëzit do jenë në panik, do jenë në frik, dërsa këta do jenë të qetë, hum e ulia Allah, ata janë miqtë e vërtet Zotit, e ledhine la haufun alihim, wala hum jahzenun, të cilët asë nuk do friksohen dhe asë nuk do piklohen. Së fundi, përmen hadithin e profetit a.s. të cilët rastuan Imam Buhari, Imam Muslimi, ku profeti ka thënë, el mërë u mamen e habbe, njeriu do të ringjallet dhe do tjetë në ditën e gjykimit me ata njerës që a i ka dash. Pra ndaj themi, si që ka thënë Enesi, radiallahu anhu, që inni u hibbu Eba Bekrin wa Umar, inni u hibbu Nebije wa Eba Bekrin wa Umar, unë e dua profetin, tha Enesi, dhe e dua Ebu Bekrin, dhe e du Umerin, wa arju an akuna ma'ahum, dhe shpresoj që t'je me ta, li hubbi
lehum për dashurin që unë kam për ta, edhe pse punet e mia dhe veprat e mia nuk janë të denja dhe nuk janë të asaj grade që unë t'jem dhe ta meritoj që t'jem e ta. Wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin.